Zoti Goto, sot është hedhur një hipotezë nga ana e qeverisë italiane për ekstradimin e liderit Kurdo Çalan në Shqipëri. Si e komentoni ju këtë kërkesë? Nga buron ky lajm. Është një lajm i habitshëm, nuk e besoj. Gjithsesi them që Shqipëria ka mjaft telashe të vetat për të ngarkuar dhe me telashe të tjerve. Një ide e tillë më duket krejt e papranueshme. Unë nuk kam mundur sa dëgjova lajmin të komunikoj me njëri nga qeveria ose nga presidenca. Ishte një lajm i befasishëm që dëgjova pak minuta përpara, por është krejt e pamundur. Çfarë do t'i rekomandoni ju qeverisë shqiptare në një moment të tillë? Qeveria shqiptare le të përgjigjet vendeve mike Italisë dhe Turqisë në qoftë se burimi është nga këto dy vende që ne nuk kemi kohë dhe vend të marim përsipër telashe të tilla. Zoti Goto, mendoni që kjo kërkesë hyn në radhën e atyre qëndrimeve të mëpërpashme për prezencën në Shqipëri të disa fundamentalistëve islamik? Nuk shoh në një lidhje ndërmjet këtyre dy ngjarjeve. Gjithsesi, ky ekstradim mund të bëhet në çdo vend tjetër, por jo në drejtim të Shqipërisë. Thash që ne kemi telashet tona lidhur me rendin, me sistemin gjyqësor, etjera, etjera. Nuk jemi një vend i përgatitur për të marrë përsipër problemet të tilla të një natyre ndërkombëtare.